Çfarë emocioni ishte për ju? Një emocion shumë shumë e madhe. Trajneri na ka thënë se duhet të shikojmë gjithë ndeshjet shumë seriozisht edhe atë bëjmë. Jemi një skuadër shumë të fortë, e tregojmë në të gjithë ndeshjet edhe besoj se duhet të vazhdojmë me këtë ritëm edhe besoj se jemi afër me një endër shumë të madhe se kishim të gjithë. Pas e fitojme Polonin duhet sigur e kemi vendosur fort dorën ke kjo ëndër. Ju si e shihni? Trajneri atë se thot gjithmonë se do gjithë jemi shumë të rëndësishme në ekip edhe jemi një edhe ajo është vërtet edhe po nuk duhet të harrojmë se kemi edhe tre ndeshje akoma shumë të rëndësishme edhe duhet të vazhdojmë kështu. Faleminderit. Faleminderit.